Ni grup ushtar t'UÇK-së n'Likoshan që janë kon tu kontrollu rrugën. Çetnikët e kanë ndez luftën me ta, këta kanë shku n'ndihëm ushtarëve. Lufta u kon shumë e tmerrshme, shumë e shtirë. Ty mos i kursy edhe topat, helikopterat. Shumë ka pas polic, shumë çetnik, sa që s'mohet men kurrë. Kanë bo kanë bo luftë atje, kanë ra dëshmorë aty vllau, djali dhe disa shokë, na nuk e kena dit. Aty ka liftue pa da me ta, tu e gju helikopteri. Të gjithë i ka gju, po atij s'ja ka shkoq kurrë qashtu, deri ka shku në venin e ngjarjes ku ka mbet aty. Janë tërhjek forcat, janë ardhë te shpia jam dalë me me shku me marrë kufomën e vllaut dhe me gjetë djemtë ku janë, se s'i disha ku i kam djemtë. As vllatë s'e kanë gjetë kufomën, as djalin. Kur më kanë kallzu për vlla, mërzit jam, po gajret kum bo, kum thonë duhet me dek për liri të gjithë. Dhe sa nevoja ene s'do të më. Kur e kum gjetë djalin, hiç ma fort s'jum mërzit, hiç ma fort s'jum mërzit. As pikë lot i qitë kam, kum thonë duhet me shku për liri tonë, t'koft nevoja të gjithë. Masanena kum ni që është gjallë tjetri djalë. Se edhe për këto kum ditë që i vdekur. Ka kris lufta me.